Gregrama i rikthehet ekspozimit në harkun kohor të dy viteve. Këtë radhë artisti vjen me një tjetër vepër ku sipas tij, ideja ka ardhur nga asgjëja. Dy janë elementet e instalacionit që shtrihen në tre hapësirat e galerisë së Fakultetit të Arteve të Bukura, një fije bari dhe një bul ujë. Ideja ka qenë për t'i dhënë një rëndësi të veçantë, diçka të zakonshme apo banale, që mund të jetë një fije bari. Dhe koncepti është pak abstrakt, ka ardhur realisht nga asgjëja. Dhe unë kam reflektuar në lidhje me impaktin që kanë tek ne gjërat e vogla, gjërat e zakonshme. Kur fokusohemi tek këto, e kuptojmë që janë një pjesë e rëndësishme e të tërës. Kuratori Ardiani Sufi, edhe hapësirën fizike të galerisë, e shikon si bashkëjetuese me veprën e Greg Ramës. Është bërë një punë e jashtëzakonshme nëpërmjet Gregut edhe stafit ton për të sjellë këtë vlerë, pra në një vlerë hapësinore, ku sallat e galerisë FAP janë në vetvete vepra e artit të Greg Ramës. Ekspozita Ex Nihilo do të qëndrojë e hapur për publikun deri në 15 mars, ndërsa artisti premton se do të vazhdojë rrugëtimin e tij artistik në gjininë e instalacionit.